Unë jam vetë rëndësia, ti je... Po, po. Zero. Nga qëfar e lidhë këtë? Apo nishë më ta, ka qëfar e lidhë këtu? Nga e bërë këtë lidhë interesante. E gjenë ti më mirë sotë. Po thotë, o dzaura ti bujenë, po thotë. Po la, e po rëzitër, po thotë. E blero nga e bërë këtë lidhë interesante. Në ta spiku, ti s'ka me mojë, se e gjenë ti më mirë sotë. Jo, nuk e di, me thënë drejtë, pra taj po të pyëse, po ta dija, nuk ta kisha bërë një pyëtje të tjilë. Nuk t'ja për mundësien e ti. Si, mundësi për qëfarë? Mundësi ma dhe ti, apo Big Brother, se nuk e mora dhe shtë? Jo, unë jam këtë, ti po folë me mu. Jo, unë po shprej një mendime e donën për ty, se flet ti pas taj së shpuna ime, është pura jote. Pas taj, kur flet ti... Do në me konë me rëndësi, ti po morë me përgoja me në temë, that's why. Po jo, mëse qaj rëndësi e rëndësi. E shprej me ndime një për ty, po për gjithë të. Po që e ke parësysh nuk... Gjujnë bazen për lojë. Gjujnë bazen për lojë. Po s'ka i gjithë. Gjujnë bazen për lojë, pa. Je gati ti për bazen. Shkosh për lojë, pa. Për pishin, je gati ti. Po që mendoj që jo, nuk ka... Ma me të dojë të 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 të